S'kam shumë kohë. Më fala.
Një dy. Test për përkthim. Test për përkthim. Test për përkthim. Test për përkthim, Flor. Test për përkthim. Folën në jonën. Fol. Në asë një s'po njët këtu. Test për përkthim. Test për përkthim. Test për përkthim. Test për përkthim. A unë I ke Flori? Ama unë I ke që kanala, po t'bja është kina mirë. Sniva për të Me rëndësi është që Florin për dëgjoj, Florin që të për dëgjoj, po. Unë e përshkoj në tash po folin Shqipë dhe në Anglisht. Në që ta marë. A kështë që të? A në që zonës? Përshkoj për e kapit. Hajtë. Të foli unë në Flor që të kam pak. Test 1 2 Flori. Test 1 2. Sa është të bërë që shtë mira. Himnin e këna provu në dhe të rrë. Në skenar është edhe ato. Ja, to qështu kanë me najtë, kur t'ja njësën me folë, që e me folë. Në skenar që e kanë qu, sekretari thasë është, du më bo edhe një se ka me folë edhe edhe edhe. Se në skenarin folën me sekretari parlamentit, presidentit edhe minister. Tash kish me folë edhe edhe jo tengo, po ajo për nësë që shti thirin që shtë folën, po këtu mrena, ma se këtë hinë media dhe se në të ajo, është me shumë që më me ndiku të na. Ne dë test.
Sir, how are you? Алло. Да. Bien, pues yo sé bien. Para que lo hagamos.
I lus të gjithë musafirët që s'kan vendet e rezervume letulën në salë. S'ka problem, gjithë jenë mi për festen, po më duke që disa s'kan vende atje mrapa, po, edhe në salë të gjithë eftuarit që janë në salë mrena letulën në karrikat e zbrazta të deputetëve. Të nderuar kolegë deputet, i nderuari presidenti i Republikës së Kosovës, zotëria Hashim Thaçi, i nderuari kryeministri i Republikës së Kosovës, zotëri Ramos Haradinaj, i nderuari president i Republikës së Shqipërisë, zotëri Ilir Meta, do të mundohem të shkoj me rend, kryeministri i Republikës së Kosovës, zotëri Edi Rama, Kjo është një ditë e madhe, protokolli si ka parapat gjithë emrat, unë do të mundohem edhe me gabime edhe pa gabime, t'ju shkoj një për një. Kryeministri i Republikës së Shqipërisë, zotëri Edi Rama, ish president, ish kryeministër i Republikës së Shqipërisë, zotëri Sali Berisha, ish president i Republikës Kosovës, zotëri Fatmir Sediu, ish president i Republikës Shqipërisë, zotëri Recep Mejdani, ish president i Republikës Kroacisë, zotëri Stipe Mesić, shumë i nderuari kongresmen Eliot Engel, miki shqiptarve, shumë i nderuari ndihmë sekretar i shtetit, sekretar mbrojtës shtetit, zotëri Robert Karim,
Përshëndesëm zëvendës drejtorin e një agjencioni të shtetit Amerikan USAID-it, i cili ka përkrahur shtetin e Kosovës për 19 vite rreth $1 miliard. Faleminderit shumë, mirë se keni ardhur zëvendës drejtor. Ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kryeparlamentarin e Kuvendit të Republikës Shqipërisë, zotëri Gramos Ruçin, kryeparlamentarin e Republikës Maqedonisë, zotëri Tala Xhaferin. E përshëndesim në mënyrë të veçantë kolegë, po më thojnë, mos të harroj, unë s'do të harroj, ish përfaqësuesin parë special të Organizatës Kombeve të Bashkuara, njeriu i cili edhe para se të vinte në Kosovë ka bërë shumë për Kosovën, zotëri Bernard Kushneri. Përshëndesim në mënyrë të veçantë ish kryeministrin e shtetit turk, një ndër vendet e para cili e ka njohur Republikën e Kosovës, zotëri Ahmet Davutoglu. E përshëndesim në mënyrë të veçantë një njeri i cili ka dhënë shumë Kosovës, e ka vënë dritë vërtetën e Kosovës me guxim edhe me humanizëm, ambasadorin ton të madh, qytetarin e shumë vendeve, qytetin fakt tona, qytetarin e nderit, ambasadorin William Walker. Mirë se ka ardhur, faleminderit shumë. E përshëndes zotëri Azbilika, atje kolegi ynë nga Republika e Maqedonisë, deputet, mundet kryetarin e Partisë Demokratike të Shqipërisë, zotrin Lulzim, mirë se ka ardhur, faleminderit shumë. Qoftë se harroj, kolegë deputet janë këtu, po në edhe në kohë, në mënyrë të veçantë përveç bashkëshortës sime Violetës, faleminderit e përshëndes përfaqësuesen e Bashkimit Evropian, e cila është duke bërë një punë të jashtëzakonshme. Ne falenderojmë për përkrahjen, pavarësisht se nga pak si duket edhe një llaje po has në pengesa për liberalizim viza dhe integrim vendit tonë, zonën Apostollova. Faleminderit shumë. I përshëndes gjithë përfaqësuesit e korrit diplomatik. Faleminderit shumë që keni ardhur, gjithë musafirët e nderuar, organizatat jo qeveritare, përfaqësuesit e lartë ish udhëheq shteti ton, i ushtarak, një edhe në kohë bashkëluftëtar të ushtrisë lirëtare të Kosovës, intelektual, bot e jona, cilët janë këtu sot me ne, edhe një edhe në kohë i falenderojmë në mënyrë të veçantë edhe mediat cilat po e bëjnë të mundur që të kemi një transmetim të tillë objektiv të kësaj ngjarje historike për vjetorit të 10 të pavarësisë së Republikës së Kosovës. Të nderuar zonja dhe zotrin, të pranishëm, të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, edhe njerë, mirë se keni ardhur në seancën solemne të Kuvendit të Republikës së Kosovës, me rastin e kremtimit të 10 vjetorit të shpalljes së pavarësisë. Tani do të kemi intonimin e himnit kombëtar të Kosovës.
Të nderuar të pranishëm, me lejoni që në rastin e kremtimit të 10 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës, t'ju drejtohem si kryetari i Kuvendit me një fjalë e rasti. Shumë i nderuari President Thaçi, i nderuari Kryeministri i Republikës së Kosovës, zotri Ramush Haradinaj, të nderuar lider shtetëror institucional të vendeve mike që sot jeni këtu së bashku me ne, shumë të dashura familjar, familje të dëshmorëve, të nderuar kolegë deputet, musafir të pranishëm, zonja dhe zotrin. Qytetarët e Republikës së Kosovës. 20 vjetë me parë, ishim pak ata që besonin se ne mund të arrinim lirin. 10 vjetë me parë, ishin pak ata që besonin se mund të bënim shtetin. Por ne ja dolim. Ja dolim sepse e dinim çfarë donim, ishim të vendosur dhe krijuam meq të mirë në rrugën tonë të lirisë. Ushtria çlirimtare e Kosovës me Adem Jasharin, Emira luftëtar të saj dhe lëvizja paqësore me Ibrahim Rugovën janë sinonim të kësaj lirie. Të rënët për liri mbesin shenjat mes sublimet të përgjegjësisë sonë për shtetin. Kosova është obligimi ynë. Zonja dhe zotrin, qytetarët e Republikës së Kosovës. Shumë ngjarje kanë mbushur harkun kohor të këtyre 2 dekadave. Duket sikur shekujt janë mbledhur brenda tyre. Përmbrojtuesit e historisë, të arriturat janë shumë të mëdha. Dikush do të mund të thoshte të paimagjinueshme. Kemi ndërtuar një shtet demokratik, funksional, efektiv. Kosova sot është shtëpi e sigurt për gjithë qytetarët e saj, pavarësisht dallimeve që ata kanë. Ekonomia jonë është në rritje, kemi stabilitet dhe vetë qëndrueshmëri financiare e makroekonomike. Jemi nga të paktat vende që me investime vetanake kemi modernizuar infrastrukturën rrugore, shkollore dhe shëndetësore. Punëtori në sektorin publik është i trajtuar në mënyrë shumë më dinjitoze dhe është shumë i mbrojtur se në të gjitha vendet e regionit. Kemi deficitin buxhetor më të ulët në rajon. Sektori privat është duke u fuqizuar. Sektori i IT-s duke u ngritur furishëm. Të rinjët tanë janë gati për të përballur me sfidat e epokës digjitale. Kemi ndërtuar raporte të shkëlqyeshme me fqenjet me Shqipërinë, Maqedoninë e Malin e Zi. Jemi partner dhe përkrahës të njëri tjetrit. Po përmbyllim çdo çështje të hapur mes nesh. Po punojmë që frymën e bashkëpunimit ta ndërtojmë edhe në raportet me fqinjen verior Republikën e Serbisë. Mes konfliktit dhe dialogut me Serbinë, kemi zgjedhur këtë të fundit, si rrugë pajtimi dhe respektimi të ndërsjellë si 2 shtete të pavarura dhe sovrane. Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotrin. Orientimi politik i shtetit tonë është autokton, perëndimor. Integrim në NATO dhe Bashkimin Evropian, raportet të ngushta e të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Aleanca me shtetet e botës së lirë është qëndësore për ne. Ne duam dhe jemi të gatshëm për të marrë përgjegjësinë që na takon në sfidat globale, në luftën kundër terrorizmit ndërkombëtar dhe rreziqeve tjera kundër paqes e sigurisë në botë. Të nderuar të pranishëm, jemi të vetëdijshëm se na mbetet edhe shumë për të bërë. Sistemi edukativ kërkon përmirësim dhe përshtatje me nevojat e tregut të punës. Sistemi shëndetësor ende është jo adekuat me nevojat e qytetarëve. Sistemi juridik do efikasitet, reforma dhe fuqizim të sundimit të ligjit. I dim këto sfida, i njohëm
dhe do t'i zgjidhim. Potencialet tona janë të mëdha. Në dekadën e dytë të pavarësisë, na duhet shumë më tepër punë e përgjegjësi. Qytetarë të Republikës së Kosovës. Çdo gjë që kemi arritur si Kosovë, ka një çmim të dhënë nga ne. Një emër të fëmijës, një nënë, vllai, motre e prindit tonë. Në 1999, Armana nga Klina ishte 6 muajsh kur ja vëra në luftë babain e tij 25 vjeç. Armin e vizitova para 2 ditësh në shtëpinë e tij. Ai tash po rritet si një futbollist i suksesshëm, me kujtime për baban e rënë dhe kujdesin shembullor të nënës së tij. Rrëfimi i familjes së tij është vetë rrëfimi për fatin e Kosovës, për bijtë dhe bijat e saj që dhanë gjithçka nga vetja për lirinë e pavarësinë. Kujtimi për sakrificat e tyre të panumërta është pjesë e pandashme e jetës dhe punës sonë në shërbim të shtetit të Kosovës. Është obligimi ynë për brezat e së ardhmes, për fëmijët e Kosovës që do ta trashëgojnë këtë vend të bekuar, për të mos lejuar me kurrë që të ndodhë ajo që i ka ndodhur arbit. Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotrin, në dekadën e dytë të pavarësisë, na duhet me shumë punë e përgjegjësi. Sfida e transformimit ekonomik të vendit është më e lehtë se çlirimi dhe ndërtimi i shtetit. Duhet të veprojmë për të krijuar kushtet e një ritmi tjetër, shumë më të shpejtë e përmbajtësor të zhvillimit ekonomik. Dekada e dytë e pavarësisë duhet të jetë dekada e mirëqenies ekonomike të qytetarëve të Kosovës. Dashuria dhe krenaria për vendin nuk burojnë vetëm nga përvoja e së kaluarës, por mbi të gjitha nga besimi se ky vend krijon kushte për jetë dinjitoze të qytetarëve të tij. Që të arrihet kjo, në rand të parë duhet një kthesë e madhe në qasjen dhe sjelljen tonë politike. Duhet të çlirohemi nga bara e agjendave negative, debateve shterpe, nga gara e patriotizmit folklorik, nga bara e politikës që në vend të alternativave zhvilluese prodhon vetëm etiketa negative kundër njëri tjetrit. Politika duhet të kthehet qytetarëve si besim dhe mekanizëm në shërbim të tyre. Politika u përket qytetarëve, për ditëshmërisë së tyre jetësore dhe të ardhmes së tyre. Ky është ligji themelor i demokracisë së vërtetë. Nëse do t'ja dalim ta bëjmë këtë kthesë morale në politikën tonë, përballja me sfidat e dekadës së dytë të pavarësisë do t'jetë më e lehtë. Ecja përpara në të gjitha proceset shumë më e shpejtë. Transformimi ekonomik realitet. Jeta e qytetarit tonë do t'jetë më e mirë. Shanset për rinin më të mëdha. Rehatia moshës së tretë e siguruar. Do të kemi shëndetësi shumë më të mirë për qytetarët tanë, edukim me standarde bashkëkohore për të rinjët e Kosovës. Ushtrit Kosovës e gatshme për të qenë antare denjë e NATO-s. Subjektivitet më të fuqishëm ndërkombëtar të vendit tonë. Ne mund ta bëjmë këtë dhe duhet ta bëjmë këtë. Së bashku e kemi arritur lirinë me 1999, së bashku e kemi bërë shtetin me 2008, së bashku do ta bëjmë Kosovën vend krenar. Gëzuar dita e pavarësisë, urime. Të nderuar kolegë deputet, tani ftoj të marrë fjalën mikun e Kosovës, kontributin e lirisë dhe pavarësisë së Kosovës, ftoj kongresmenin Elio Tengel për një fjalë rasti.
Good afternoon, everybody. This is the third time I've had the honor and the pleasure of speaking before you today. The third time. Happy birthday. 10 years is a good time. Mr. Congressman, happy your birthday as well today. Congressman, jag har satt ditlinjen. Thank you. Just took my line away from me. I was going to say this is the best birthday present I could ever have, 10 years of independence for Kosovo. Thank you. I would not have missed this historic moment for anything. This is a time of reflection, a time of change, and a time to look into the future. Nearly 30 years ago, a good friend of mine from New York who was born here in Kosovo came to my office and to tell me about the tragedy that was going on in Kosovo. I first learned about it, and I've had a love affair with Kosovo ever since. So I want to thank my good friend who's here today for telling me at the very beginning about Kosovo, and together we have been here many, many times. Thank you, Harry Barakhtari. Now, I know where you've been and where you've came. I know the tragedy of the 1990s, the human rights abuses, the repression, and finally the ethnic cleansing. I know the triumph of your people with the mighty hand of the United States, ending Milosevic's war against your country. I know the last decade of stagnation and waiting for independence, and I know success when after so many years of suffering and waiting, you achieved your independence. Now, 10 years later, we know there are still some things to be done. But I think rather than reflect on what needs to be done, we should reflect on where we are and how we got here. There were times that people said Kosovo would never be an independent country. It just won't happen. I kept saying, yes, it will. People here are the ones who did all the work. It was easy for me in Washington to support you. But if you look at where this country has been and where it's going and how much we've achieved, I say, happy birthday, Kosovo. You've earned a wonderful birthday. So 10 years later, we know there are still things to be done, some things right now, and some in the months, years, and even decades ahead. Again, although it can sometimes seem like there's no progress and the country isn't moving as forward as we'd like, as a visitor who comes every year or so, I can see the progress. And I tell you, I've been all around the world with my perch on the Foreign Affairs Committee. There are no people anywhere in the world that are friendlier to the United States than the people right here in Kosovo. And for that, I want to say thank you. Last night, we had the concert, and I saw all the young people out in droves. They are the future of Kosovo. They are the people that we hope to create jobs for, so they stay in Kosovo and help build the country. I saw a really good feeling last night. And you know, it's really improved a great deal from those terrible days before Kosovo received its independence. So I feel very hopeful. I feel that these children, these young people, will live a good life here in Kosovo and will be a part of building an even better free nation of Kosovo. There are important things right now that the country is working on. I'd like to extend my congratulations to the presidents of Kosovo and Montenegro for reaching an agreement on the border demarcation. It's my hope that all members of this assembly will support it so that Kosovo can no longer be the only country in the Balkans whose citizens can travel visa-free into the EU. Some of these decisions are very difficult and they're hard, and sometimes they even seem unfair. But it's important for Kosovo to take these decisions because it's important to keep Kosovo moving forward. As I look ahead, I see a nation with a great future. And as I mentioned before, the road hasn't been easy, and it's still going to be hard. In so many ways, you've had it harder than all of your neighbors. But by overcoming these challenges, you are proving to yourselves and to the world that you are deserving of the rich rewards that will come. So as I look forward to the next 10 years, I want to see Kosovo recognized
by every nation on the earth. I want to see Kosovo in the European Union. I want to see Kosovo in NATO. And I want to see Kosovo in the United Nations. And this time, let's not wait 10 years. It is important that people understand that this is the right thing to do. I had the foreign minister of Barbados in my office in Washington last week, and she told me that Barbados was going to be the 117th country to recognize Kosovo. That's wonderful, and there should be more and more, and there will be more and more. I'd like to see this country tackle corruption and take it seriously at all levels. This will make Kosovo a place where businesses will want to come and where jobs will be available for all the people. I'd like to see a country with good energy resources and clean air. And I'd like to see this country establish multi-ethnic army. This country should have an army, and whose personnel will stand shoulder to shoulder with American young men and women to help keep peace around the world. This is my vision for your future, a future of prosperity, a future of democracy, and a future with peace. I love the people of Kosovo. It's changed my life and made my life even more enriched. So again, it's a true honor to be with you on the 10-year anniversary of your independence, and I look forward to standing with you for at least the next 10 years. Working together, we're going to see this great country of Kosovo become even greater. And it's a great partnership between the people of the United States and the people of Kosovo and the wonderful Albanian diaspora that we have in the United States helps bring our countries closer together, as it does bring Albania as well closer together with the United States. So thank you. Faleminderit, Uruve. Faleminderit, Kongresman Engel. Tani ftoj Kryeministin e Republikës së Shqipërisë, Zotëria Edi Rama, për një fjalë e rasti. Nderuar Presidenti Republikës Kosovës Hashim Thaçi, nderuar Kryetar i Kuvendit Kosovës Kadri Veseli, nderuar Kryeministri i Republikës Kosovës Ramush Haradinaj, të nderuar miq dhe kolegë nga Tirana, Zoti President, Zoti Kryetar, Zoti Berisha Basha dhe miq e partner të shtrenjtë të Kosovës dhe të Shqipërisë, të nderuar deputet të Kuvendit të Republikës Kosovës. Sot dhe një dekadë më parë, pas një rrugtimi shekullor të mbushur me histori, ngjarje e rrëfimet pabesueshme, qëndrese dhe sakrificash, ëndra dhe idealet pamposhtura të njerëzve për lirinë e tyre, Kosova realizoi një aspirat të madhe historike, duke u vendosur si shteti më i ri në hartën politike të globit. Ajo sot numëron më tepër se 115 njohje ndërkombëtare dhe ka shënuar një progres të konsiderueshëm në konsolidimin e sovranitetit të saj, fuqizimin e institucioneve dhe shtetit demokratik. Nga qendresa e brezave që kaluan nëpër mbretërinë e parë jugoslave, tek shtypja e viteve të komunizmit, prandaj dhe lutem të ma falni shmangjen e historisë në këtë fjalë përshëndetëse. Besoj se jeni tërë në një mendje me mua që vetëm 2 dekada më parë kremtimi i pavarësisë Kosovës ishte më shumë një utopi se sa një objektiv i arritshëm në harkun e gjallësës sonë. Lëre pastaj adresimi
i kryeministrit të Shqipërisë në Kuvendin e Kosovës për 10 vjetorin e kësaj pavarësie që mahamendja zot ishte i mundur as përmes fantazisë më pjellore letrare. Por e gjitha kjo ka ndodhur dhe kur konformizmi e rënja idealeve politike dukeshin si fat i pashmangshëm, angazhimi i paepur i njerëzve të zakonshëm të këtij vendi, heronjve të dalë nga gjiri i këtij populli, e ka bërë të mundur më të pamundurën. Kosova dhe Shqipëria sot janë dy realitete formalisht të ndara administrative. Por tani më, si pjesë e një rrëfimi të përbashkët historik, një ndjenje të unifikuar kombëtare dhe një interesi të pandashëm politik, ato tashmë jetojnë në një fushë të njëjtë mediatike, në një ndërveprim të natyrshëm ekonomik dhe një bashkëveprim politik e institucional të vazhdueshëm në funksion të parafrimit pandalshëm të programit kombëtar të së Mbi pasqyrën e këtij realiteti të sotëm, nuk është e pamundur të parafiturohet rruga për të ardhur këtu, në Prishtinë, 10 vjet nga sot, në kremtimin e 20 vjetorit të ditës pavarësisë Kosovës, pa pikë kufitare në Morinë, dhe me mira 10 vjeçar të sotëm të Shqipërisë e të Kosovës, që në mbrëmjen e asaj dite do të bashkohen në sheshin e Skënderbeut për të ndjekur një ritaor të re. Puna e nisur me një mbledhje qeveritare të përbashkët dhe e vazhduar me këtë sistem mes Republikës Kosovës dhe Republikës Shqipërisë dhe bashkëpunimin në të gjitha rrafshet do të jetë kurorzuar me një sistem jo vetëm të unifikuar arsimor, por dhe të garantuar prej standardeve të jetësuara europiane. Lëndimi i rënd arsimor, qoftë nga pasojat e rënda të komunizmit në Shqipërinë e tranzicionit, qoftë nga pasojat e rënda të izolimit në Kosovë, do të jetë një kujtim i të shkuarës, i cili do t'ia ketë lënë vendin një gjenerate të re shqiptarësh, të mirë edukuar, me dije të barazvlefshme me bashkëpunëtarët e tyre në Europë, ku suksesi shkollor i nxënësve dhe studentëve tanë nuk do të jetë një arritje thjesht individuale, por një ndërmarrje e organizuar kombëtare e shoqërore. Sistemi doganor do të jetë unifikuar dhe hapësira e përbashkët tregtare dhe ekonomike do të ketë hyrë në fazën e një lulëzimi të pakthyeshëm, falë dhe një integrimi të suksesshëm rajonal. Në këtë hapësirë të integruar, turizmi do të jetë kthyer në një industri të fuqishme të zhvillimit, falë shfrytëzimit të bukurive e pasurive natyrore, si dhe të larmisë së traditës shqiptare nga bjeshkët e bardha të maleve të Rrugovës në pllajat blu të Ksamilit. Falë sigurisht edhe një infrastrukturë moderne të lëvizjes nga cepi i epërm i Kosovës tek cepi i mbram i Shqipërisë. Dialogu i vështirë me Serbinë do të jetë dhe ai histori, dhe shqiptarët e serbë do të bashkëjetojnë në funksion të sardhmes si dy popull në fshinjësi të mirë dhe pjesë e pandar e Bashkimit Evropian. Kosova dhe Shqipëria do të kenë një politikë të jashtme, e jo veç ambasada dhe përfaqësi diplomatike të njëjta, po pse jo, një president, simbol të unitetit kombëtar dhe një politikë kombëtare të sigurisë. Mbase ky parafiturim sot mund mos jetë i këshillueshëm në rrafshin e racionales, por historia për të cilën moraleja e qysh në fillim për të mos folur sot na këshillon se çka është e drejtë të ndrohet, nuk është e pamundur të realizohet. E ardhmja u takon atyre që i paraprin asaj. Dhe e shkura 20 viteve të fundit të këtij vendi, Kosovës, i ka paraprir fal njerëzve po të këtij vendi një të ardhme që në çdo rast është më e afërt se sa largësia që shohim sot. Teksa shpaloste peripecitë e panumërta të Shqipërisë pas pavarësisë, tek kujtimet e tij e qeren Bej Vlora mes tjerash shkruante.
3 herë jam gjykuar për shkak të kësaj dashurie tekanjoze me emrin Shqipëri. Një herë prej turqëve, sepse dashuroja atë si shumë. Një herë prej rebelëve fanatik, sepse nuk e urreja. Dhe tani prej bashkëqytetarëve të mi, sepse nuk e dashuroja sa duhet. Më vinte për të qeshur. Tani kjo dashurie mori fund, i thash vetes. Por ishte e thënë të ndodhte të ndryshe. Pothuajse një shekull më vonë, qysh se ky përjetim pa të frymëzuar një prej pendave më të vyera shqiptare, betejat e brendshme, konflikti ndërpartijak i ditës dhe pezmi politik i seancave kuvendore në Shqipëri e në Kosovë ende rëndojnë këmbët tona në vrapimin drejt ardhmes. Sidoqoftë, edhe sot, sikurse atëherë, duket qartë se është e thënë të bëhet ndryshe. E nëse sot mundësitë institucionale të dy shtetet tona janë edhe objektivisht më të kufizuara se sa energjitë dhe talentet e popullit tonë këtej andej bjeshve, Kosova dhe Shqipëria duhet mendojnë jo vetëm për njëra tjetrën, po edhe nëpërmjet njëra tjetrës. Perspektivën e përbashkët, dhe kësaj perspektiva e përbashkët do të bëhet e tyrja. Dekada e fundit e këtij vendi ku sot kremtojmë jubileun e 10 pavarësisë, nuk është rast për të romantizuar të shkuarën, por mundësi për të rimenduar të ardhmen. Për vjetorët e Kosovës, ashtu sikurse të shqiptarëve në tërësi, nuk duhen lënë të shndrohen në retrospektiv vetkënaqësie, po duhen kthyer në perspektiv vetëpërsosje. Me dëshirën e madhe që në 20 vjetorin e pavarësisë unë t'jem përsëri këtu, por atëherë thjesht si baba i Zahos, me djalin adoleshent që do të vitë shijoj koncertin e Rita Orës re në realitetin e imagjinatës së sotme që sapo përshkrova për Shqipërinë dhe Kosovën, dhe me vendosmërinë që si kryeministër i Shqipërisë të bëj gjithçka mundem që ashtu të ndodh, ju falenderoj nga zemra për këtë nder të posaçëm që më bë sot si folës nga kjo tribunë dhe ju uroj të gjithëve gëzuar festën. Faleminderit shumë. Faleminderit të nderuar të pranishëm, ju falenderoj për pjesëmarrje dhe me këtë i përmbylli punimet e seancës solemne për kremtimin e 10 vjetorit pavarësisë. Vazhdojmë me aktivitete tjera. Jeni të mirëpritur. Faleminderit shumë.